Shkon somë jo ndonë. Se me menuçi ka bukon i joti. Apo ja që më rola. Ti po hin rol para kohës, para rrëfimit, po hin rol ti çysh. Ka bukon rrëfimi. Çaj sens. Tash i mentalist rol. Çaj sens. Çaj sens. Me një fjalë me ta thon. Jo se she thon shumë fjalë dhe nuk e ngove asnjë, s'ndaj asnjë. Se te ngove, unë të respektoj. E këceve atje, e këceve të linda, e këceve të jetë, e me të dhimja. Po ti thave, na po kapmin dhimje tjerve. Unë e vetëm të ta thash që ti njëtin sen e ki bo, te linda njëtin sen e ki bo te une. Unë vetëm që ato shembl mëj me ti verifikohme të qitë në tavolinë. Shka këmbo të te, o vlo. Te une a? Te shka këmbo. Këmbo me vlerësu që s'kam dhimje që e kum lënë futbolin, që i kum dështu në futbol. Sa ke thon para prama se ti nga mu, sa ke thon para prama kur kesh në xhom. Ku sa kum thon? Sa ke thon ti, do më mirë sa ke. A të kum thon ti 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 je fundos. Ku po di çon fundos. Po unë po tam ti ja ni je fundos. O lëm sa ni. Kum thon ti je shtir, kum thon ti ka i uji, që të senet me janë. O lëm sa. Unë jam të prek tyen. O kulla, o lëm. O lëm. Jam të prek moralin tan. Unë jam të dhon opinionin tem, pisi që një ganin pi ditë sport që kena hin ka dalë ka dalë. Unë jam të unë lojën jam të komentu. Jam të thon që je fundos, je ani je fundos, je shtir. Që të fjallë ti këmë thonë, edhe që të ka një uje. O, tip të i simu. Unë vetëm tu i simu. A jo, më rom, kjo veç me konfirmu që shdo parti duhet mu prish. Ti ma komentuve zinjen për futbol që i këmë dështu në dashuri, të që jashtë edhe mrena kemi të pa kërkan, ta shi ta hika një golje, edhe mrena jam medikan, edhe jashtë kam më konfirmu të njëtë medikan.